Arbana Osmani bëhet nën për herë të tretë, sjell në jetë vajzën e saj. Prezantuesja e njohur shqiptare Arbana Osmani është bërë nën për herë të tretë. Ajo solli në jetë një vajzë e cila quhet Zoe, bekimi i tretë i jetës time, sot na mbushi plot jetë. Mirë se vjen Zoe. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Un baba ju dhe vëllezrit e tu që tani po çmendemi pas vajzës që aq shumë kemi ëndërruar, ka shkruar ndër të tjera mundretoria me foton e ëmbël. Arbana tashmë u bë me 3 fëmijë pasi ka 2 djem dhe një vajzë.